Përshëndetje mirëmëngjesi. Ju përshëndesim nga Kalamaki. Ja shikoni deti sa shumë i qetë, se është mëngjes. Unë vij mëngjes, mëngjes e bëj pak e gjimnastikë në këtu. Më pëlqen. Vitet tona të kemi pak kujdes, se po s'e kena kujdes veten tonë, s'e ka kujdes askush. Ju urojmë pushime të bukura kudo që jeni. Edhe ne ishim në vendlindjen tonë, kaluam shumë mirë. Tani na pëlqen edhe Greqia, kuptohet se pa filla ditë e jona është Greqia. Edhe ishte kënaqësi edhe në Shkodër në Velipojë që kaluam shumë bukur. Ja, shikoni këtë. Shijoni ta vite, shijoni. Se jeta shumë e shkurtër. Ta gëzojmë jetën ashtu siç e dëshiron zemra të gjithëve.